Tre të vdekur në harkun kohor të pakorve janë regjistruar mbrëmjen e së premtes dhe në orët e para të mëngjesit të së shtunës në qarkun e Durrësit, si pasojë e dy aksidenteve rrugore. Në aksidentin e parë të regjistruar në autostradën Tiranë-Durrës në afërsi të Maminasit, një BMW X6 me targa CZ442BJ ka dalë nga rruga dhe përpasoj kanë gjetur vdekjen dy pasagjerët që ndodheshin në të. Burime policore bëjnë të ditur se viktimat janë 45 vjeçari Flamur Muka nga Shëndlashi dhe Muhammed Buzi. Ndërkohë drejtuesi i mjetit 50 vjeçari Artur Ziu është dërguar me urgjencë në gjendje të rëndë në spital. Mendohet se shpejtësia e madhe me të cilën po lëvizte automjeti është bërë shkak për aksidentin tragjik. Ndërkohë në orët e para të mëngjesit të së shtunës në aksin rrugor Laç-Fushkruj është gjetur i vdekur 36 vjeçari Lulbici, i cili mendohet se është aksidentuar nga një mjet i paidentifikuar që është larguar nga vendngjarja. Policia është duke punuar për të zbuluar identitetin e drejtuesit të automjetit që shkaktoi përplasjen fatale.